Atë kemi ty që nuk re për 7 orë. Po s'ra. Po shumë mirë bu që s'ra. Po Unë nuk ra shprej provokimeve të tij. Atë që ka, e ka, s'ra. Nuk ra shprej provokimeve të tij. Po provokimeve re, ose nalë. Edhe plus, se folën ato që prishë lojën ti, se s'kishe nërmen me prish lojën. Plus kem... Po s'kishe për nërmen. Plus kem tre veta, që të që s'do ta pranosh me dalë jote, po s'ka lidhje. Nuk ka lidhje fare, ma. Po, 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 po re, pra, re, re, provokime. Thjesht kur e pash Juelën në atë lloj Po ça lloj Juela e kishte në terezi dje, o, Juela është në njëjtën lojë si me ta, ose në si të kuptu që cana? Më dakord? Juela është në të njëjtën lojë si Rogeti. U munojke me të ranë, u munojke me të bo, me të provoku. Atëherë hëngra të saj. Mbas është më keq, po kështu ka do. Jo mos ka lidhje fare. Ajo është shumë dinog, o, se nalë, ai tu, ai tu kuptu kanë këtu. Sot e provova. Po nuk është me provue me, me i call edhe tre persona tjerë. Sot e provova. E provon kur të callësh veç vetë. Ata tre persona tjerë, asnjë gjë s'i ka gjetë. Ose Naldo, unë Po nuk është fair, se pe kuptoj se nuk i ka gjetë kurgjë, po nuk është biseda e bukura me Juelën. Ja, ndodhi ajo që ndodhi. As një pikë nuk me pranon që kjo është shumë e keqe. Me mu s'kishte ndodhë, Mateo. As edhe një pikë nuk me pranon që Jo, jo, prit e prit them. Ndodhi ajo që ndodhi. Mua besyt mu, prap nuk bëhesha do t'i keq, po prap llafin ja thash. Iku kjo. Ose na as edhe një pikë nuk i thash, ça menimi ke për Juelën, është shumë gocë e mirë, tha kam bë shumë biseda të bukura me atë, tha kam bë përherë biseda, tha për te, tha Big Brother, tha prandaj më ka pëlqyer me ne me Juelën, tha. Po kohët e fundit tha rrinte pyeste, tha. Edhe për lojën, tha. Po. Gjë që unë i thoja nuk më pëlqen. Okej. Aty e mbylla bisedën, unë nuk e pyeta më për Juelën, as edhe i thash leje fare, thash. Kaq. Qa vërtetova unë që, a, klipi pas ka qenë i vërtet, pse? Po ç'pu ke ti goca ujë, si mund ndryshosh ti kështu me shoqen tate nga hiçi? Për çfarë arsye? Po perfekt. Tani edhe unë e mora një arsyetim po, prej ja, saj. Po s'ishte nevojë me prish sfidën me marr me marr vesh se Senali se çuni zgjut. Pse pse o Senali sa të duash për se unë e prisha sfidën. S'ka lidhje po ti e di, ti e di që nuk të kushton. Në qoftë se Mateo. Unë për i pyetje të bana. Prandaj do them, në qoftë se ti do të thoj që po re, vllai, unë e kam një farë ndjenje, Jipja dorën. Jo, jo. Unë e kam. Bravo vllai, e ke bë për i kauz drejt. Ja, po ta them. Po kote? Ja po ta them. Ja po ta them. Kote e ke fut tamam kote Senaldo. Mateo, unë mirë kot. Unë po them. I kam nejt afër, e kam patur afër, kam thënë për të fare natyrshëm një gjë që doli aty në Prime. E di që është më e rrezikuar se sa ju të dy. Dhe prandaj e shpëtova. Tani ti çfarë më për t'i thënë që shijoj edhe tre ditë tjera, se ashtu i thete. E çfarë të bë, ej, çfarë të bë tash Juel aty? Po, më të më po, më të keqen. Më të keqen. Po le të po çe tha, e shpëtoj për t'i thënë shijoj edhe tre ditë tjera. Do të thonë, apo dalin, apo dalin fjalët e mia që ti kam thënë para dy javëve. Kjo patjetër. Kjo patjetër. Patjetër që po. Fair, do të thonë që tri herë, që tre persona janë të dalë, ç'është po them unë? Edhe nuk je të ngu. E po tani, unë nuk jam ti kështu O lojtar. Nuk i dëgjoj kur i shoh. Ti shpëtove veten Senaldo, ti shpëtove veten. O ti falenderu, ti shkon e sulmo, po i kanë o dina kri, i kanë. O lojtar. A e falenderove një herë? O lojtar. A e falenderove një herë? Juel, ti vazhdo të tregon veten se ti je në rregull. Kjo është personi ma offside ever. Juela tha, mam që e ka offside. Juela ku di unë që e kam ba, apo ka ba Kristi, kush e di që e ka bë truni, e ka bë lavash. Kjo, kjo, o, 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 Senaldo, a çka ke bo? Ja ke shty edhe 4 ditë më shumë. Po mirë, more e kam bërë, unë ja thash vet. Unë nuk desha më bë arsye që ajo me dal nga shtëpia. Kur kisha mundësi Po nuk je kon kurrë, se je një kështu, se ta kanë imponu, se s'je kon, ta kanë imponu në tru që je. Po jo më lal. Po ta kanë imponu, ke je, të kanë ndiku te ti. Kjo nuk është forcë. Argumentin duhet me nigju. Është dobësi. Duhet me e nigju argumentin. Kanë ndiku te ti edhe të kanë bo me menu që ki përgjegjësi ndaj asaj vajze. Jo më jo, s'kam përgjegjësi. Po kanë ndiku.